Banorët e tre fshatrave në njësinë administrative Komsi në bashkinë e Matit protestuan këtë dëmart ndaj një firme që ka ndërtuar një hec, e cila sipas tyre ka dëmtuar veprën e marrjes së ujit vaditës. 10 protestues të bashkuar thanë se dëmtimi i veprës për marrjen e ujit vaditës i ka lënë ata me gjysmën e sasisë së ujit, e cila është e pamjaftueshme për 130 hektar tokë bujqësore. Ata u ankuan se nuk është bërë asnjë konsultim me ta nga ana e firmës, e cila ka ndërtuar një depozit për të ndarë ujin vaditës për 4 fshatra, 3 nga të cilët janë në një linjë e një në një tjetër. Banorët e fshatrave Gërman, Kodërçerë dhe Midh kërkojnë që firma të ulet me ta dhe ta zgjidhë këtë problem, në të kundër do të përshkallëzojnë protestat e tyre deri në shkatrim të investimit të bërë nga ana e firmës. Është dëmtuar vepra e marrjes së ujit vaditës të 3 fshatrave. Vaditën rreth 130 hektar tokë. Ne kërkojmë ballafaqim me firmën. Kontrata ka qenë me mos prek në ujit vaditës në dëmt të vise poshtë. Dvi firma Lala të ballafaqohet me ne këtu, e na mos e ne nuk do i përzillojmë punimet. Dhe kushti dytë, dvi dhe ka tha këtë katonin, dëmë shpërblej katonin. Ne nuk të lëvizim këtu, prej këtu, për dhe e sa firma të vi dhe të konsultojt me ne dhe të ndërtoj ashton siq ka qanë. Gjatë protestës të tyre ungrit dhe shqetësimi për ujin e pishëm i cili si pas tyre duhet kontroluar nëse është i konsumueshëm ose jo.